Aksident kur u zgjodhe Edi Rama kryeministër, por kjo nuk do t'jetë e ardhja jonë. Shqipëria kërkon ndryshim. Rrugtimin tim nga jugu në veri po takoj shqiptar të cilët duan ndryshim, dhe ne së bashku jemi shpresa dhe jemi forca që do të bëjmë të ndryshim të mundur. Kryetar,
këtu jemi mbi një segment në rrugë. Ula me dabisht. Cili është nisur nga Partia Demokratike dhe është lënë arrest. Si çdo punë tjetër në dhomën e infrastrukturës. Mirë se u gje. Qeveria rinjë. Mirë se u gje. Mirë se u gje. Vazhdimësia e investimit të Boshtit të Jugut është jetë, është gjallëri, është ekonomi për Beratin dhe për gjithë. E pa diskutueshme. Beratit. Që Boshti që fillon nga Hani Hotit e deri në Përmet dhe kjo urë me përmasat siç është projektuar nga ne do të jenë prioritet i investimeve të infrastrukturës nga qeverisë e ardhshme. Do të japim fund shpërdorimit të parave me tendera korruptive dhe me fasada që i prish shiu i parë. Dhe kjo është pjesë jetike e një aksit fuqishëm ekonomik, tregtar dhe turistik. Hani Hotit Përmet do të jetë një nga projektet më të rëndësishme të infrastrukturës. Pa diskutim do të përfundojmë edhe ato projekte që i kishim nisur e që vetë 8 vite me radhë i lanë dhe numëro. Se çfarë kanë bërë, s'ka nevojë të ma thuash. Mjafton të shikosh unazën e Tiranës, 8 vite e lanë vend numëro. Dhe kosto ekonomike, shkatrimi i ambientit, i mjedisit, i cilësisë ajrit, i kushton qytetarëve të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë ditë për ditë. Vetëm e vetëm sepse për 8 vite me radhë paratë e shqiptarëve i morën dhe i degjisën në xhepat e një grushti njerëzish. O po ju them edhe një herë, se djesha në Gjirokastër dhe u mahnita. Tani kjo surpriza e Beratit më emocionon, më lart pa fjalë. 25 kudo që shkoj. Kudo që shkoj e prek shpresën dhe dëshirën e shqiptarëve për ndryshim. Të gjithë bashk do ta bëjmë të ndryshim të mundur me 25 prill duke dalë masivisht, masivisht votime. Dhe në këtë mënyrë do fitoj gjithë Berati, gjithë Shqipëria. Berati do t'jetë. Nuk do diskriminohet askush. Afroj një makinë tu, afroj një makinë. Jeta e qytetarëve Berat, të lidhur me fitoren demokratike. Dhe fitoria jonë dhe fitoren.